Qeveria greke ka nxjerr rregulla të reja për emigracionin. Sipas rregullave të reja, fëmijët e emigrantëve do të jenë në gjendje të aplikojnë për nën shtetësi kur ata të mbushin moshën 18 vjeç, me kusht që prindërit e tyre të jenë banorë afatgjatë të ligjshëm në këtë vend. Sipas Ministrisë së Brendshme, rregullat e reja kanë reduktuar në 20 numrin e dokumentave të nevojshme për të aplikuar për një leje qëndrimi. Po ashtu janë reduktuar edhe dokumentet për leje qëndrimi. Këto ndryshime pritet të rezultojnë me mjaft vlera për emigrantët shqiptar që janë rreth 1 milion në Greqi dhe që prej vitesh jetojnë atje. Shumë prej tyre kanë krijuar familje në emigrim dhe kanë lindur edhe fëmijë, të cilët tashmë mund të profitojnë nga ndryshimet e reja në ligjin për emigrantët.